Rritja e temperaturave, por edhe lehtësimi i masave kufizuese të lëvizjes në Shqipëri e rajon për shkak të zbehjes së pandemisë, ka bërë që të rritet fluksi i lëvizjes në doganën e Blatës në Dibër. Dhjetra qytetarë nga Peshkopia apo nga Maqedonia e Veriut kanë zgjedhur këtë doganë për të hyrë e për të dalë. Fluksi i lëvizjes ka qenë i madh në të dy anët e kufirit, duke shkaktuar rradhë për automjetet. Shumica e udhëtarëve nga Shqipëria kanë zgjedhur vendin fqim për të kaluar fundjavën, kryesisht në orë e Dibër të Madhe, ndërsa shqiptarët e Maqedonisë së Veriut kanë zgjedhur bregdetin shqiptar për të kaluar ditët e nxehta të fundjavës. Por fluksi i lartë ka krijuar nevojën e shtimit të sporteleve nga ana e palës maqedonase. Prit. Rradha kështu bëhet për ditë. Arsyeja që ndrim do të dalim atë, ja, rradha e madhe. Se kemi provuar akoma, ja çojmë se di të dalim. Gjithmonë kështu ditat e shtunën. Ka fluks. Ne jemi duhet këtë më tepër aty. Këtë dogan ato. Do të shtojnë pak, po ju. Shkoj një javë, 10 ditë, një javë. Dogana e Blatës pritet të kthehet në pikën kryesore të lëvizjes së qytetarëve të Maqedonisë së Veriut me ndërtimin e rrugës së Arbrit, pasi Tirana nga dogana e Blatës nuk do të jetë veç se pak më shumë se një orë larg.